Kamu nëse ti e ki bo bus një reklamë edhe nuk t'ka hesë që shkipriti. E tash në këtë rast, se cili pi aty në reklamuzë që është të bo reklamë, është mirë me këshyrë konkurentin. Që ka të boj, në qofë sa ti pidhes, që shpidhes, që ka bërë fa reklame, ka boj që i pas ka dhes shumë. Tash në ato me din që Facebook i vish i ka bo transparencen matë madhe, kur ke kjo puna e informatave. Shumë tjesht është me ditë një konkurent që ka është të bo. Sikur për neve, sikur për Ilirin, si për si gjithë veç mund është me din Facebook edhe të page transparency mund është me pa kur është kriju faqja, nëse ju ka ndru e kur ju ka ndru. Sa njerëz jenë të e menagjuat faqje, pi cilit shtet jenë të e menagjuat faqje, edhe një kosisht që farë reklama i ka aktive. Edhe shetë që i qajo pjedhesë.